Gojaj, mi se kam pyetje shkurt vetëm për të gjithë. Folëm për tensionet Serbi-Kosovë. Ndërkohë të hënën, të dy liderët, edhe Kurti edhe Vučić, pritet të takohen në Shkup. Çfarë pritet nga ky takim që kemi tuaj? Çfarë do të presim? Zotë Elen? Është një takim kurtezi i radhës asaj gjë. Në fakt, vazhdimi i takimeve mes... Se është i pari që ndodh pas sulmit në Banjs, kjo që të qercohemi, prandaj ka interes të, po, sigurisht, të madh. Është një përpjekje vazhdueshme e faktorit ndërkombëtar për të rivendosur komunikimet edhe një herë mes Kosovës të Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar, për arsye për t'i dhënë mundësi, mund të themi, proceseve dialoguese dhe për çmong konflikte dhe për çmong veprimet luftarake. Ne jemi të vetëdijshëm që mes ndërkombëtar të Republikës Kosovës përkundër faktit që kishin një qasje ndryshe tani më për shkak pas datës 24 shtator, janë të gatshëm që në vazhdimsi të ndërveprojnë me qëllimin e mirë për të organizu, mund themi, vazhdem të dialogut, fillimisht për të zhvillu një takim, si që ishte ky takim i paralajmërum, për të fto, mund themi, ato gjakrat që janë aktualisht mes dy shteteve dhe njëkohësisht për t'i hapë rrugë takimeve në tarmën për çështën e dialogut që ka mbetë një çështje, një kërkesë shumë e madhe. Mos harrojmë një fakt se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përcaktuar seriozisht që çështja e normalizimit marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë të bëhet realitet dhe sigurisht që ka një presion tani më edhe ndaj Vučić edhe ndaj Kurtit në mënyrë që kjo çështje mos zvarritet. Ju e dini që Serbia zvarriti fillimisht me zgjedhjet që janë mbajtur së fundmi në Serbi dhe pashtu edhe qeveria e Kosovës po tentoi që të zvarrisë pikërisht çështën e dialogut dhe normalizimin e marrëdhënieve me një paralajmërim që mund të kemi zgjedhje të parakoshme dhe siç duket kjo çështje u zhbë serioze tek Shteti i Bashkuar të Amerikës dhe partnerët ndërkombëtar, të cilët e shohin se në vazhdimsi si njëri shtet si shteti tjetër po i prolongon çështet me çështet e zgjedhjeve dhe me çështet e qeverisë stabile. Okay.